ose bëjo dire thot qartë, ligji kodi zgjedhor, legjislacioni është i mjaftueshëm për të bërë zgjedhje demokratike, është e qartë që qeveria ka dështuar në mënyrë të qëllimshme për ta zbatuar atë. E për edhe duhen gjetur mekanizmat për ta shtrënguar këtë. Propozimi i opozitës i ka hershëm është që një qeveri kujdestare, transitore, garanton që zgjedhjet janë të lira dhe ndershme, duke garantuar edhe të gjithë mekanizmat përfshirë ndëshkimin e atyre që shkelin kodin zgjedhor, ndëshkimin e atyre që vjedhin votat apo blejnë votat. Gjithashtu ne diskutuam propozime të ndryshme, të cilët ende do të marrin rrugën e tyre për sa i përket draftimit. Ajo që mesazhi që vjen nga gjithë kjo përpjekje e opozitës është shumë i qartë. Opozita është e angazhuar 100% për reformën zgjedhore, për të bërë propozime që qëndrojnë në përputhje të plotë me OSB Odirin, për të zgjidhur gjithë problemet e tjera të cilat janë thelbësore për të garantuar që zgjedhjet janë për zgjedhësit dhe jo për qeverinë apo për partitë. Dhe kjo në përputhje me atë që është prioriteti që përcakton dhe Bundestag për një reformë zgjedhore e cila do të çojë në zgjedhje të lira të ndershme. Edi Rama nuk garanton dhe e ka provuar tashmë që jo vetëm nuk garanton dot zgjedhjet, por ai vjedh dhe votat e tij. Pra puna vazhdon, gjatë kësaj jave do të ketë rritje të intensitetit nga ana e ekspertëve të opozitës me zgjidhje të ndryshme për të gjitha problematikat që neve. Kur pritet të kemi një produkt final, zotë Bylykbashë? Ne kemi një kalendar të përcaktuar dhe ajo që është e rëndësishme është identifikimi mbi bazën e platformave që kemi paraqitur më herët, të gjitha çështjeve prioritare, çështjeve politike dhe më pas me një qëndrim të plot opozitës, pra gjatë këtyre javëve në vijim, ne do të konsolidojmë qëndrimet tona për çështje specifike për të qenë ne që udhëheqim një proces në interes të shqiptarëve. Ajo farë që ndodhë sot në parlamentin e Shqipërisë, e cila nuk përfaqëson më askënd, duhet kuptojnë, majorantat kuptojnë gjë, reforma zgjedhore bëhet vetëm në mënyrë gjithë përfshirëse, në një instrument i cili është i besueshëm për shqiptarët dhe jo në një komision i cili është një pasqyrë ku majoranca sheh veten e vet sa e shëmtuar është. Zonjë Bylykbashë, ju pritet pas një jave të lidhni një draft për reformën zgjedhore. Ndërkohë që nga ana tjetër ju deklaroni se komisioni i reformës zgjedhore i majorancës është i legjitim. Ku do ja propozoni këtë draft? Ne nuk përcaktova asnjë afat kohor se kur do të jetë një draft konkret. Ne po punojmë me tre grupe pune për të analizuar të gjitha zgjidhjet e nevojshme. Dhe ajo që unë përmenda më parë, majoranta duhet të kuptojë qartë. Reforma zgjedhore mund të jetë vetëm konsensuale, gjithë përfshirëse për të qenë besueshme dhe për të qenë besueshme zgjedhjet. Sot historia e zgjedhjeve në Shqipëri ka treguar një gjë, zgjedhjet ndodhin dhe janë të qeta atëherë kur ka konsensus për të bërë zgjedhje të tilla dhe jo për të vjedhur ato. Dhe Shqipëria ka patur raste të këtilla më përpara. Ajo që ne kemi sugjeruar me planin 5 pikësh është instrumenti i cili do të bëjë bashkë vullnetin e opozitës bashkuar dhe atë të majorancës qeverisë në një produkt final, një kod konsensual siç kërkon Bundestagu, siç kërkojnë Shtetet e Bashkuara, siç është interesi i zgjedhjes shqiptar. Edhe ky i testuar në zgjedhje. Zgjedhjet që bazohen në një legjislacion të tillë, zgjedhjet e parakoshme janë vetëm zgjidhje kësaj krize të thellë politike. Do të jetë ose bëja zyra ura lidhse mes këtyre dy drafteve, zoti Bylykbashë? Ose bëja ka si organizat nëpërmjet ose bëja Odirit në mënyrë të veçantë, ka dhënë një ndihmë dhe kontribut vazhdueshëm, jo vetëm ndër vite, por edhe kësaj radhe. Raporti ose bëja Odirit i 2019 është një nga dokumentat më unik për sa i përket zgjedhjeve në Shqipëri për të na treguar rrugën, duke vënë gishtin pikrisht në një problem thelbësore. Partit duhet kuptojnë, zgjedhjet janë për shqiptarët, për votuesit dhe partit shërben si agent përfaqësimi. Ajo që ndodh sot në parlament nuk ka lidhje me këtë çështje, ishin ata që ngulën këmbë që zgjedhjet zhvilloheshin pa marrë në konsiderat interesin e zgjedhësve,
e përjedhoi ne me këtë reformë zgjedhore të gjithë si aleat të opozitës bashkuar kemi për synim që të ndryshojmë qasjen totale në raport me reformën zgjedhore dhe zgjedhjet. Zoti Bylybashi, arritët në një përfundim në lidhje me financimin e partive politike dhe fushatave zgjedhore në kohën kur edhe Partia Socialiste, zoti Balla, ka bërë një propozim për të ndaluar financimet e huaja në fushat? Propozimet që vinë nga Partia Socialiste nuk kanë lidhje me thelbin e problemit. Sot ajo që ne duhet i garantojmë shqiptarve është një transparencë plot e burimeve nga marrin partitë financim, burimet shëndosha, se si ato shpenzojnë, fushata zgjedhore nuk mund tjetë diçka e shtrejnë të cilë i duket e papranueshme shqiptarve, transparenca e raportimeve dhe më pas një kontrol efikas dhe kush ka shkelur ligjin, të marë pasojat përkatë se ajo që pëndodhë sot në gjithë vendet e Evropës.